iki ta takoj Turkun, ndërsa ti vazhdo darkën. Dhe mos më prit, sepse mund të vonohesh. Po më len mua vetë, me u taku me Turkun. Kurse unë sot isha të rregulloja flokët, grimin, të gjitha këto për ty. E ti? Shumë shpejt do t'ju ftojmë të vini të caktojmë termin për procedura tjera. Wow, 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 wow. A je ti ajo nana që e ki fitu çmimin për nanën ma të mirë në botë? A mos e kom tepru pak bre? Jo, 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 jo. Nuk e ti, nuk e ki tepru. Po hajde, bojna një foto bashkë, se kjo do të më majtë men. Drita, Drita. Po, urdhno shef. Mos harro, kërko nga financat kesh dhe ne ta mushin kartën me të holla. Në rregull, shef. Faleminderit. A ça po mendon me bo të njëjtën krejt prej fillimit a? Sa është mundësia se për mu ka vlerë shumë. Është pak i shtrenjtë. Dikun 800, 850. 300. Ta provoj datën tonë të rëndësishme. Hop. Si qenë? Dorën, dorën që të nuk besoj në ty. Dorën. Tash. Wow! Është vërtet? Doktor, tregom çka ka babi. Ai nuk është Arta! Arta! Oh, moj non, moj non. Edhe takoj pak. Po nuk po më thua zotit. Ai që na premtoi të jemi të lumtura të përjetshëm. Na la, na la për një tjetër.